Për shëndetje dhe dashur në zënës, ja ku po takohemi për sëri dhe sot nga lënda e biologjisë për klasën në nëndë, do të zhvillojmë njësi në mësimore zhvillimi embryonali uj toksorve. Të dashur në zënës, para se të tregojmë në veçanti për zhvillimin embryonal të uj të ndalem pakës tek amfibet apo ujtoksorët dhe të flasim për karakteristikat e këti grupi të veçand të kurizorëve. Në esens, nga vet emri uj toksor në nënkupton se këta janë organizmat të cilët janë për shtatur jetës në të dy mjediset, në uj dhe në tokë. Apo dhe me vondë të shojmë se një piesë e jetës, ciklit jetësor të tyre zhvillot në, në uj dhe një piesë e tyre në tokë. Por, ndërsa, në bin mund të arrijmë në konkludim se për ujë toksor është tipik emri sepse janë organizmat që janë përshtatur të këtyre dy kushteve të jetesës në tok apo edhe në ujë. Ë normalisht se ky kushtzim, ky kushtzim i ka mundësuar ndryshime shumë të rëndësishme në organizmi, në organizimin trupor të jashtëm dhe të brendshëm këtij grupi të caktuar të kurrizorëve. E, kur flasim për zhvillimin e mbrienal të ujtoksorve, do të dim se kryhet në uj. Pikrisht, larvat mbetë një periut të gjatë dhe marin frym me branshi, që tashme këto organe të frymarës do të zëmencohen kur ato janë në fazën adulte. Pas metamorfozës, që është një proces në të cilin kalën zhvillimi i bretkoses, Do më thonë, ky procesi i metamorfozës zhvillohet në kurizor të vërtet, toksor të cilët marrin frym me mushkri. Uh, dhe, pikë pas metamorfozës, ose kur përfundohet pikë faza e metamorfozës, si cikel në të cilin kryet në tërsi zhvillimi i këtyre organizmave, ata do të shëndrojnë në organizmat tipik toksor, dhe do të marrin frymë me mushkëri. Pra, kjo është esenca e asaj se thash kur ato janë në fazën larvare, gjithmonë do të marrin frymë me branshi e kundërta kur ata shndrohen në kurizor të vërtet, do të marrin frymë me mushkëri dhe me lëkurën e tyre. Larvat nuk kanë ekstremitete qifte dhe lëvizin me një ndihm të bishtit, të gjatë, të shtypur, kurse në fazën e rritur apo adulte kanë ekstremitet të pes gjishtorët për shtatë për lirvizje dhe kërcim. Pra, gjithmonë duhet të bëjmë analizën e zhvillimit të këti organizmi në fazat larvare dhe në fazat kura ta janë të rritur apo adult. Pra, e, në aspektin e paracitjeve e, ose formave të zhvillimit, se si, si ndodhë në tërsi zhvillimi i këti organizmi, shuashë ndryshime kërësisht morfologjike dhe anatomike të këta organizma gjatë procesit e metamorfozës që ndodh tek ujtoksorët. Pra gjithmonë ekstremitetet e tyre në këtë rast janë të përshtatur në formën e jetesës se në cilën ata zhvillojnë momentalisht. Të flasim pak a shumë edhe për klasifikimin ujtoksorëve. Në foto janë të paraqitur organizmat me të cilët po gjitha këto ndarje e, ose janë pjesë se këtyre ndarjeve të cilat i kemi të reguar në ekranet e juaja. Ujtoksort pa këm më apoda, që shihni organizmi i pari cilë është fashur në anën e majtë e ekranit të juaj, ujtoksoret me përfatsus urodela dhe kaudata, pra organizme atë cilët kryesisht njënës ju i me bisht e një shembul tipik tek këne Kosovë është pizraku, pra në këtë rast loj i cili gjendët në mes apo fotoja në mes të ekranëve të juaja dhe ujë toksorët pa besht me përfacuës anura ku kemi një shambull tipik të bretkosave. E në kuadrë të kësaj ambientit specifik ku zhë rritën, apo e kryinë dhe tëri cikli një të tyre, mund të jenë atore të habitateve tipike ujore apo edhe toksore. Rëndësi të veçant gjatë zhvillimit e mërional të uj të kanë edhe tipet e vezve të cilat gjendën në organizma. Këtu kemi të flasim apo kemi paracitur të gjitha lojet e vezve në të cilin kryet zhvillimi apo me të cilat kryet zhvillimi e mërional dhe shojëm se qëfar loje vezësh kemi nga të gjithë këta grupe të caktuarat të kurizorve apo dhe pa kurizor. Në këtë rast, vezet alecite, izolecite, mezolecite dhe polilecite. Alecite, parazitët, disa organizma jurë, sisorët, në këtë rast gjitharët dhe njëri ju, kanë një lojt tipit të tilë të vezve. Apo, izolecite, oligolecite, të homolecite, këto janë termet të cilat po të, e kanë potë njëti në këptim, e që parazitën të organizmat në fjallë që i rishë i detit, ullë i detit, amfioxisë dhe mezolecite, centrolecite, insektet apo këm një e tuarit amfi dhe amfibet dhe polilecite, po ashtu që shfashen tek organismat si amfibet, reptilit dhe shpendet. Pra, tipi i vezve do në ka një rol të rëndësizmë sepse të regonë sasin apo formën e vendosjes së uh, vitelines të, këto, të këta organizma. E saktësisht vezët e amfibëve mund jen të jenë mezolecite, të cilët kanë kan sasi mesatarë të vitelinës, e cila është e përqendruar kryesisht në polin vegetativ. Vitelina në vezët e amfibeve është në formë të strukturës të shtypra apo të ashtu quajtur trupfa vitelin, të cilët përbëhen prej dy komponenteve të quajtura fosvitina dhe lipovitelina, të cilët janë të organizuar në formë të grilave kristalore. E Estor procesi i krijimit të vitelinës tek to vezë apo edhe te vezët e tjera quhet vitelinogenez. Çfarë fertilizimi hasim tek ujtoksorët? Është i jashtëm dhe spermatozoidi depërton në hemisferën animale të qelizës së vezës duke provokuar fillimin e riaranzhimit të citoplazmës. E ky proces i total ose përfundimisht një si rotacion kortikal. Rotacion që nuk kupton riaranjim, riorganizim të citoplazmës momentale. Dhe për këtë form ka edhe emërtimin si rotacion kortikal. Por, që ka ka rëndësi në këtë ras në formën e zhjilimit e mërëjnal të këtë organizmat si ojtoksorët, është edhe segmentimi, që është i tipit i plot, mund të jetë radial, jo i barabartë. Boshti ndarës së parë dhe të dytë është në drejtimin animal vegetativ. Pasi që këtë rast vezët i posedojnë dy pole, atë animal dhe atë vegetativ, ndërsa a i ndarës së tretë është në drejtimin ekuatorial. Dhe në këtë rast, qëka është më rëndësi se për gjitha këtune formave të ndarës, në është dy forma të kryimi të blastullës, që do të saksisht mid blastullës që është flasë një blastullë e mesme, e cila pastaj me kalimin apo me riaranjim, do të tre godë dhe pasaj kalon në blastull të vënshme e një orë si amfi blastull. pikërisht procesi i gastrulimi dhe segmentimit e cilat jenë në fazat të rëndësishme dhe deri në fazën përfundimtare do të thotë kur na paraqitet edhe procesi gastrulimi, i gastrulimit si një nga etapat e fundit të zhvillimit tek në këtë rast të embryonit të ka organizma, e shojmë qatë se si janë të paracitur tri format deri të rasti i procesit të formimit apo segmentimit në këtë rast të këta organizma, ku kemi blastullin e hershme, të mesme dhe blastullin e vanshme, që tipik do të shojmë në apsir të ashtu qëjtur në, në, në pjesin e fotos apo hapit të tre të kryimit të ashtu qëjtur vlastocelit segmentimi. Po ashtu, në fotot në zënës të dashur, janë paracitur shëmbuj tipik të segmentimit të ujtoksoret apo të amfibet. Këtë ras mekanizmat të themeluar, se si bët obartja apo edhe procesi themeluar i gastronimit të këta organizma, është invaginimi, epibolia, involucioni dhe imigrimi qelizave. Dëmë thonë, në këtë formë, të gjithë këta ose procesi i tërë i segmentimit që ndodh tek këta organizma zhvillohet me e, këto forma. Të ashtu që të një vaginim, epiboli, involucion dhe imigrimi qeliza. E gjitha këto do mund bëhet në formën e levizës e qeliza me një forma apo në formën tjetër që edhe mundsojnë kryimin apo edhe procesin e tërsishëm të segmentimit të këta organizma. E shembul tipik në të cilën do të zhvillojmë Uh, apo do të mësojmë saktësisht se si kryhet një zhvillim i ciklit jetësor të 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 organizmat kemi një shembull tipik të përfaqësuesve të anurave. Apo në këtë rast do të shohim se si ato i hudhin vezët, si ndodh fertilizimi dhe çka ndodh pas procesit të fertilizimit, duke u mbështetur në një njohuritë se si ndodh fertilizimi, çfarë do tipi të tipit segmentimit kemi apo edhe në këtë rast krijimin e hapave të ashtu qujtur, të blastulës së hershme dhe blastulës së së plotë, të njohur si mid blastula dhe amfiblastula. Dhe të gjitha këto do të sjellin deri e krijimi i një organizmi të cilën apo edhe një cikli të cilën do ta shpjegojmë tash në vazhdimsi. Pikrish në foton e cila është faqën në ekranet e juaja, mund të shini vez tipike të uj toksoreve të cilat janë të vendosur në uj. E pikrish këto vez do të fertilizohen. Po e shini që numri mali vezve cili është paracitur këtu dhe e, arsyja ose ideja sepse e në krijuar një numri i madhë i këtyre vezve, është sepse nuk kanë ndo një mekanizem tipik të cilët vezët do t'i mbronte apo do t'u garanton të egzistencen e po të gjithave. Ato e kanë një mbështja dhe gjelatinoz i cili do t'i mban, do t'i mban ato apo do t'i ruan nga faktor të ndryshëm. Por në esencë, numri madhë është për të siguruar që sa më shumë e, vez të fertilizohen në rast të sielin edhe pasardhës direkt. Pra ndaj, kështu duke në vezet tipike në kohën kur organizmi do ta uh, mundësoj apo do të kip, tentoj të bërë të fertilizim. E cikli i zhvillimit të bërët është shfaqo në ekrane të juja. Këtu kemi të bëj me metamorfozën. Nëzëndës të dashur, ne thamë në fillim se po këta organizma janë të prirë të zhvillojnë organizmin e vetë në të nësi për mes procesit të metamorfozës qëfar lojnë metamorfoze shfaqet të bretkosa në këtë rast është shfaza apo metamorfoza me katër faza e një si metamorfoza e plot. Dhe po ashtu, metamorfoza jo e plot që mund të shfaqet të disa organizmat e tjerë ku mund nga njëri nga stadet të cilët do t'i shyrtojmë tash në, nga figura në vijim. Pra, Nëzën së të dashur, ashtu si që tregova në fotët e mehershme, e shenit se fillimisht vezet janë të hudhura në ambjentin ujor. E po, ato direkt do të fertilizohen nga e, bretkosa mashkull. Që në këtë rast, e, i bie që pas një kohë, pas procesit të fertilizimi, do të kemi krimi e një embrioni e embrioni për këtë arsye do të thon zhvillimi embrional se të gjitha ndryshimet të cilat apo karakteristikat e zhvillimit të cilat i folëm më herët zhvillohen pikërisht në këtë fazë. Dhe pastaj do të kemi krijimin e larvës e cila vazhdimisht po e shihni edhe në tri etapa të ndryshme do të ketë ndryshime esenciale në strukturën e trupit të tyre. Dhe më pas, shohim se në fazën larvare tërë cikli jetësor i tyre do të zhvillohet në ujë. Por Uh, pas pak do të shojmë se në kalimin e kohës i shini se larvat e tyre do më thonë nuk kanë ekstremitete, mirë po me kalimin e kohës do të shfaqin kërësisht këmbët e përparve, ose ekstremitetet e përparve. Pas taj, uh, në këtë fazë të gjithë këta organizma, dhe në këtë rast bret kosa, do të uh, kryen or, procesin e respirimit ose frimaris, dheri sa është në stadin larval për mes uh, branshive. Ndërsa, në momentin apo në rastin kur ato kalojnë në ambientin toksor, e që ka dalime esenciale të dukshme në strukturën e tyre. Pra, fillojnë të shfaqen edhe ekstremitetet e pasme, por edhe do të ndodhë edhe reduktimi i pjesës së bishtit të tyre. Pastaj, në momentin kur ato kaljojnë në këtë fazë, ose në ambientin të oksor, do të ndryshojnë edhe forma se si ato do të mundësojnë frimshkëmbimin. Këtë rast, frimarea do të kryjët për mes mushkrive, jo për mes branshive. Dhe në këtë rast, ato kur do të dalin totalisht në ambientin të oksorë, do të kemi një zhvillim më të mirë të ekstremiteteve të pasme që zakonisht janë më të gjata dhe janë të përshtatura për kërcim dhe do të kemi reduktimin pothuajse total të bishtit në këtë rast bretkosës, bishtit të bretkosës dhe në këtë rast është një fazë parafinale deri në të cilin organizmi do të shndrohet në adult apo në organizëm i rritur, në këtë rast bretkosë e rritur dhe po në momentin kur bretkosa do të shëndrot si adulte apo e rritur, do të shini se si është shëndruar në një organizim tipik që keni mundur të hasni në natyr shumë shpesh një lojt e tijlë. Për gjithmonë, ekstremitetet e pasme janë më të gjata se sa të përparmet, këtu ekstremitetet janë të përshtatëra për kërcim në këtë rast të këorganizmi, po ashtu këto këmbë janë mirë të përshtatura edhe për notim, pasi që posedojnë membrana, ta shtu qytra membrana notuese, dhe normalisht lekura e tyre është pakas shumë e rëshqesme duke u bazuar në formën e jetjesës të cilët e realizoj. Dhe po ashtu, tipik e kena të zhvilluar edhe tim e, e, në ashtu qyt, timpani, në cili është e vendosur pas syve, po dhe nga këtë rast formën finale të një e, bretkose të rritur. Zda shumë zënës, le të bëjmë një reflektim të njësis mësimore në fjalë, cili kishtë të bëjmë për zhvillimin e mërinal të amfibeve apo edhe ujtoksoreve. Pra, në zënës të dashurën e sëtë së bashku, u munduam të spjegojmë në mënyrë të thjeshtë se si dhe qka është zhvillimi embrional të amfibet. Si ndollë kjo proces, cilat janë fazet e caktura, që farloj segmentimi, fertilizimi apo fekondimi ndollë dhe morëm edhe një shambull tipik për zhvillimin të amfibet në këtë rast të grupi janurave apo edhe bretkosën si shambull tipik të këti grupi. Të dashur zonjë, kjo ishte tëra që kishim përgatitur për njësinë mësimore në fjalë. Shihemi në takimet tona të ardhshme.